Me ndëru edhe qitë pjesë, do më thonë të këndimit me këngën Mora Fjall. Apo ma plësësht i dëshirë? E kënova. Edhe njëherë në mikrofon. Lutëm Gresa, hajde unë pëta liroj vendin. Okej. Okay. Bashk në mikrofon. Vetëm një refren të shkurt. Po dojme o du gju mirë. Hajde. Pari vetëm një refren të shkurtër, sepse kemi edhe sfidën e lajmeve. Të kemi sfidu Gresa, po okay. Edhe këtë këndë, lutëm kënaqëta. Ose këndën temë, asi Mora Fjall e kënova? Si të duash ti, po Mora Fjall, po besoj që... Okej. Okay. Mikrofon... Hajde, unë i ndihmoj që që. Për Aldonën kesh me qenë edhe një moment i mirë bashkë me vajzën e shkutëfezës, sepse Aldonën okay, e kemi të re në këtë pjesën e muzikës, shtu që okay. Po na për cjell. Ah, okej, okay, po qëfar tonaliteti e kena? Në ce i shkon mirë, se ka të pjesë të në altë të mandi. Okej. Okay. Shkurtimisht, nuk pe këndojmë krejt. Vetëm një sopë refrene. Qarkun me i thur kong Me i thur kong bash le gjemdari Ti këndoj Ti këndoj adem jashari Ti këndoj Ta shta vjet Ta shta vjet se shepre kazin dhe deqanin Ta shta vjet Ta shta vjet se shepre nisën Ta shta vjet Ta shta vjet dhe Mitrovicën, ta shta vjet. Ta shpo më krej kam asum. Faleminderit, faleminderit shumë për këtë super performancë. Faleminderit do juve, telefonin e mora sa për sigurisë. Je që pa problem. E dim krejt dhe sa je. Pa dyshim është një him për të gjithë ne. Po besoj që edhe ju u emocionuat pash sa unë Eli këtu në studio edhe po besoj me mira shikues që janë duke na ndjek në Kosovë, me mira shikues që janë duke na ndjek